kemi probleme me veten pak. Kemi probleme me veten. Me veten. Çka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton që na mendojmë gjithmonë që jena njerëzit më të mirë që ekzistojnë, me qenë se kemi disa pikë të dobta. Si je, Emir? Faleminderit. Ju? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05. Pyetja që kemi për sot, a duhet të jetoj reja me vjerri? A e më varët nga pikpamja se si e shofin ata. Besoj që po, pse jo? Ne po të pyesim për pikpamjen tënde. Do me thonë ti me ndonë që po? Po, pa tjetër, pse jo? Ke fëmi? E kam, tre. Jem? Një djallë, dy vajza. Ok, a vëm tre ganë ata si e shohin, ose djallë, është i martum, apo diçka? Je bashkëtojnë, po janë në Gjermani, mjerisht, nuk janë këtu. Ata do me thonë, janë një mentalitet pak ma... Ok, po vajzat. Janë martume apo diçka? Janë, po. Jetojnë me vjerri apo ndamas? Janë ndamas, atje janë pak kushtet pak ma ndrysh. Ata, po. Po, po, janë... Krej fëmini ki jashtë? Këfë jashtë, jam unë që 14 vite atje. A, dhe ti jashtë? Po, jashtë. Po, jam marë gjithmonë vi këtu, që 5 vite regullisht jetojnë, që jam i këtujtë. Ok, në cëllin vendi në Kosovë? Ne jemi për komunës Shtimës, për ndryshe, Shtimës. Por familia që 14 vite jetojmë Ferizaj. A vëm të regan, ke kem mendu se po thu që lëviz jashtë Kosovë, në cilin vendi e atje? Jam në Njuk, ofë Ravensburg, quhet një vend. Gjermani? Në Gjermani, Njuk okay. Gjermanisht, në kufi me Austrinë dhe Zvicrën. Po. E kem mendu ndo njëherë që me u këti përgjithmonë, mos t'i kesh më këto lëvizjet e shpeshta, t'esh këto përgjithmonë, e ndo njëherë për vizita dhe tek familje, pëse jo? Me thot drejtën unë që 5 vite thuaj se më shumë jetoj këtu, po për shkak të shëndetësore kam pak si problem. Me thot drejtën, pasi atje i kem do gjona mbak më të lehtësu me më të lehta. Po. Po do më të pyet koordinoj më ndryshe, po. Po do më të pyet pak se she gjendën aktuale në Kosovë. Se përmend atje më mirë, por të flasim për këto. Jo, vendlinja është diçka tjetër. Jemi popull shumë i dashur, por ne, mendimi im është personal që kemi probleme me veten pak. Kemi probleme me veten? Me veten. Çka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton që na mendojmë gjithmonë që jena njerëzit më të mirë që ekzistojnë, me qenë se kemi disa pikë të dobta, jashtëzakonisht për shembull. Cilat janë pikat tona të dobta? Lidhe me ambientin. Me ambientin? Po, pa tjetër, s'kem kur farë përgjësi dhe nuk mormi... Me të rindat i shkefum pre progut të shpisë ose të banesës në i gjujmë, është kjo... Ati një këshilë për neve si popon, për gjësi. Po na... Rrëdhë kësoj teme, pasi që hyre të gjëtë. Si mja fillon familje, mendim e em. Na fëmin, gjenerata tona duhet me eduku në të frymë. Unë që këtë temë, po e mbojnë dorë, dhere sa ta gjej shportër, shportat janë. Pse si shfrizojnë? Pse i gjujmë? Unë jetoj pak edhe në fushë Kosovë, Danes edhe këtu e kom vlavin motrën, por shka shofër atje, është pak të merë. Qaja mu nuk më pëlqen, po. Po, në Ferizaj është më mirë se në Fushë Kosovë? Ferizaj është klasë në dvete, kuptohe, edhe njerëzit janë këtë ndryshe. Ndërëm, nësi që të akumë. Falemderit, kaloni mirë.